Pandemia ka shkaktuar një rënje drastike të eksporteve shqiptare. Sipas të dhënave të Instat, rezulton se përgjatë periudhës janar-korrik 2020, eksportet e mallrave arritën vlerën 150 miliard lek, duke ulur me 16.8% krahasuar me një vit më parë. Fasonët janë sektori që ka pasur impaktin më të fort në rënjen e eksporteve shqiptare, edhe pse gjatë korrikut kanë një rritje të lehtë. Sipas të dhënave të Instat, eksporti grupit tekstile dhe këpuc ka pësuar një ulje me minus 8.8%. Më pas e renditën materialet e ndërtimit dhe metalet me minus 4% dhe në grupi minerale lëndjekse dhe energji elektrike me minus 3.4%. Si pas Instat, vetëmi në grup që ka pësuar një rritje të lehtë është ai i ushqimeve. Ndërkohë, nëse bëjmë një krahasim të muajt korrik me qershorin, konstatohet një përmirësim i lehtë. Si pas Instat, eksportet e mallrave arritën vlerën 25 miliard lek, duke ulur me 11.6% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, por janë rritur me 6.2% në krahasim me qershorin e 2020-s. Edhe importet janë ulur me 13.2% krahasuar me 7 mujorin e parë të 2019-s. Vlen të theksohet se pavarësisht masave të marra, tregtia me Kosovën ka pësuar rënjen më të fortë me 25.5%, e ndjekur nga Italia me 23.4%. Eksportet janë një ndër kontribuesit kryesor të rritjes ekonomike në vend dhe treguesit negativ paralajmërojnë një ecuri të dobët të rritjes ekonomike. Institucionet financiare parashikojnë se një përmirësim i situatës do të ndodhë vetëm pas vitit 2021.